kanë qenë mbushur me plot ndërdhi. Ne në Shqipëri vazhdon fushata parazgjedhore. Dy partitë kryesore nuk japin ndonjë program të veçantë, diçka. Më shumë rrin duke kritikuar njëra tjetrën. Në Maqedoni vazhdon mjegulla rreth ngjarjeve në Kumanov. Ne me Maltezi Kosova ka problem rreth caktimit të kufive në mes të në dy shteteve. E ndërsa në Kosovë ishte përmbushur me ngjarje të ndryshme, njëra ndër to ishte zgjedhjet në Lidhen Demokratike të Kosovës, ku me aklamacion u zgjodh kryetari i deri tanishëm Isa Mustafa. Nxorri shumë polemika pro edhe kundra, por një përshtypje përgjithshme është se s'kanë pas kandidat më të mirë se Isa Mustafën për ta zgjedhur. E dyta është se në Kosovë edhe në rejon erdhi John Allen, përfaqësues i kryetarit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, i cili bisedoi me ullhesit e vendit rreth kërcënimeve që po bëhen nga disa organizata nga lindja mesme. Si mas raporteve të policisë vendore, nuk ka ndonjë rrezik tani për tani lidhur me ata që ka thonë atje dhe kërcënohen se do të kenë ndonjë akt terrorist këtu. E treta ishte se ishte organizuar panajiri i librit në Prishtinë gjatë gjithë javës. Është përshtypje përgjithshme se panajiri ishte shumë më i përgatitur se sa herave tjera. Ishte panari i 17, mos të harrojmë. E panarin e vizituan më shumë vizitorë dhe pati mjaft shitje të librave, çka tregon se rinia shqiptare ka filluar të kthehen syt nga libri përsëri. Është një gjë shumë pozitive, ashtu mendonin edhe të gjithë komentatorët deri tanishëm. E pastaj kemi rastin ditëve të funit, është shumë aktual çështja e gjyqit ndërkombëtar, që një pjesë e madhe e deputetëve nga partitë ullhese kanë nisë me thonë se nuk do të votojnë. Opozita është kryesisht kundër votimit të atij ligji dhe prurjes së gjykatës ndërkombëtare në Kosovë. Është një mos marrëveshje, një huti se çka do të ndodhë, a do të votojnë parlamenti apo jo. Me gjithë se opozita thonë se duhet votohet dhe do të votojnë, po shohim se si ka me marrë fun. Ma aktuale që është të ditë që nga ajtje ka filluar përgatitja për vorrimin e eshtrave të General Isa Bulutinit, heroit kombëtar. Ato sot ishin, tajten janë nisë, janë vendosë në kazermen ushtarake të forcave të sigurit Kosovë, kanë levizë në drejtim të Vlorës, sot ishin tërë ditën, para ditën Prizren, me mija banor kanë bo homoje pranë arkivolit, dhe ka ora 2 ka ardhë në Isniq, ku isha edhe unë prezent, vërtet një pritje madhështore, një homaj popull shumë, biseda, shkurt janë duke i dhonë merita, nderimet e merituara të herojt tonë kombëtar. Ston të flanë në Isniq, në shtëpinë e kulturës, aty po kalu një pjesë mirë të aktivitetet dhe tjetës vetë, e nesër shkon në drejtim e nga prekazi kalon Mitrovicë dhe me datën 10 në vendin e lidhjes pranë shtëpisë kullës Isa Bulutinit vendoset kufoma e generalit, që si që thot një poet sot ka dal, është gurë në kufirin e Shqipërisë etnike. Këto ishin ato ma të rëndësishmet që ne kemi mujti të bojmë.